Nga foltori aku vendit, deputeti a Partisë Demokratike në qarkun e Lezhës Lindita Metaliaj ka ftuar të gjithë shqiptarët dhe në veçanti lezhianët që t'i bashkojnë protestës së 16 shkurtit në Tiranë. Sipas saj ka shumë arsye për të protestuar kundër kësaj qeverie, ndaj është e bindur se 16 shkurti do të jetë fundi i Tiranës. Nga kjo foltore, unë i bëj thirrje çdo banori të qarkut Lezhë, çdo qytetari shqiptar, protestoni deri në largimin e kësaj bande qeverisë dhe kreut të saj. Protestoni se ky po ju vjell. Protestoni se po ju varfëron dhe pastaj po ju blen me çmim të lirë. Protestoni sepse po ju shet, po ju largon nga Shqipëria, po ju përzën nga shtëpitë tuaja, po ju përzën fëmijët dhe të afërmit tuaj. Protestoni sepse ky po ju poshtëron, duke emëruar kriminal për t'ju sunduar me forcë, me para, me presion, me manipulim dhe përçarje. Protestoni sepse ky po ju dhunon fëmijët në universitete. Protestoni sepse as nuk ju kam menduar dhe as nuk ju mendon do njëherë. Protestoni, ju voldi votën, duke ju në përkëmbur dignitetin. Duhet të largohet një orë me parë, jo vetëm nga posti i kryeministrit, por edhe nga Shqipëria, sepse minoi zgjedhjet, mori peng Shqipërinë dhe shqiptarët. Dhe nëse nuk e bën këtë vetë me dëshirë, do të largohet me pahir nga uragani popullor i datës 16 shkurt. Të gjithë së bashku në protest për të tërguar se ky vend nuk ka zotërues. Ky vend ka vetëm një zot në qiell dhe zotër në tokë janë vetëm shqiptarët, se cili në pronën e vet dhe të gjithë së bashku zotër të Shqipërisë. Dega Partisë Demokratike në Lezhë po vjen prej ditësh përgatitjet për protestën e 16 shkurtit me qëllim që numri i qytetarëve në protestë të jetë sa më i lartë.